अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इस वक्त भी मैं आपको सहाबा Hazretani Dotiletzoe Rafimet e Sahabet Masuhet Premtule Salam që lidhen me ngjarjen e betit të tyre, pra të pranimit të mësuhet të Premtule Salam. Rafimi i parë transmetohet nga Hazret Muhammed Shah Sahibi, i cili tregon që në rafimet e mia të mëparshme kam shkruar që Sayyid, dhe më thënë nga pasardhësit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me lidhjen e gjakut, pra i shkruan që ai përkiste grupit sunni dhe ishte i mendimit se ata i që i takojnë kësaj kategorie, pra që janë Sayyid, nuk kanë nevojë të bëjnë bet, t'i bëjnë bet dikuj tjetër. Ai rafin pikërisht për këtë arsye, edhe pse i konsideroja Mirza Sahibin mbi të vërtet, por nuk ndjeva nevojën e betit. Për një farë kohe vazhdova me këtë mendimin tim. Sa herë që dëgjoja përmendjen e Mirza Sahibit në ndonjë kuvend, në nota lavdëruese, e dëgjoja me ëndje, dhe nëse flite kundër tij, nuk pëlqeja të qëndroja në atë shoqëri. Pra, nuk ulesha në atë shoqëri dhe largohesha prej saj. Një ditë më ra në vesh fjala e dikujt që i thoshte tjetrit pa prijes dhe pa padron. Mendova se këto janë fjalë të rënda, ndërsa vetë unë jam pa prijes dhe pa padron. A është i përjashtuar fisi Sayyid? Pastaj më ra ndërmend për disa njerëz të shenjtë nga fisi i Sayyid që nuk jetojnë më, por edhe ta gjatë jetës së tyre kishin përfituar bekime shpirtërore duke ndjekur ata prijes që nuk ishin nga fisi i tyre. Pra edhe unë fillova të shqetësohesha, por për shkak të naivitetit dhe ignorancës sime nuk e pyeta askënd. Megjithatë, duke synuar një qëllim të mirë, fillova të kërkoja njerëzve të devotshëm dhikrin apo ndonjë lutje të veçantë. Kisha vetëm këtë qëllim, që të gjeja një mësues të përsosur, Sayyid. Pra, për një kohë të gjatë më pushtoi mendja vetëm ibadetit në vetmi dhe lutjet e shumta. Shkoja dhe rria në përvarreza, afër lumenve, të puset, mbi malet dhe të varet e njerëzve të shenjtë.
Nga ndonjëherë kam qëndruar për 40 ditë në vende të shkreta dhe të fshehta dhe aty kam bërë lutje, por nuk rezultoi asgjë. नींद में एक बुजुर्ग को देखा, उसने तसल्ली दी कि Një ditë u shtriva nga dëshpërimi dhe më zuri gjumi. Në ëndër pash një burr të vjetër i cili më ngushëllonte duke thënë: "O bir, mësuesin që do të gjesh ti do të jetë mësuesi i të gjithë mësuesve. Qenia e tij do të eklipsoj të gjithë të tjerët." Duke parë këtë ëndër, zemra mori karar. Unë u binda që dash Zoti tani do të gjej mësuesin e përsosur. Erdhi viti 1905 dhe një natë pash në ëndër që gjendem në një fushë të gjerë, të pastër dhe të fshirë, sikurse të ishte një salë e madhe dhe shumë e pastër. Aty ishte ngritur një skenë e lartë me pamje mbretërore, të cilën nuk mund të përshkruaj një i paditur si unë. Dikush më tha se këto ditë janë mbledhur profetët e Zotit këtu. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam do të vijë sot për të hipur djalin e tij të dashur në fron. Unë kërse nga gëzimi dhe me vrull कि मान सबकी नजरें vrapova dhe mbrita i pari në pjesën përballë skenës. मालूम हुआ कि हवाई जहाजों की तरह झूले निहायत नफीस बने हुए हैं और इनमें Brenda qasteve ajo fushë u mbush plotë për plot me njerëz fisnik me fytyrë të nushme. Sa kaq njerëzit filluan të shikojnë nga lart, निहायत आराम से edhe unë kur ngrita syt pash që disa mjete fluturuese shumë të bukura, të ngjashme me aeroplan, vetëm me një mashkull brenda, apo një mashkull dhe një femër, apo vetëm me dy femra ose vetëm me burra brenda, kalojnë me elegancë në qiell. सब तशरीफ Unë vetveti u kuptoja se ky është filan profet dhe ai është filan profet. मातुल मोमिनीन Po kështu erdhen edhe gratë e nderuara besimtare. तेरा इंतजार Për shembull, Hazret Eva, कादियान Hazret Hajire, Hazret Maryeme dhe Hazret Fatime dhe Hatije radhiyallahu anhun. मुंह उठाकर कहने लगते Allah qoftë i kënaqur me to. आप बेटा आते ही हूँ। काफी देर के बाद एक झूला उतरा Të gjithë të dërguarit e Allahut dhe nënat e besimtarve u vendosën në fronat e tyre. Të gjithë prisnin. मोहम्मद मुस्तफा Ashtu tani në ditën e xumas në xhamin e Aksa të Kadianit pritet për ardhen e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. दो कुर्सियां साथ साथ पड़ी थीं। तशरीफ फरमा हुए Nga njëherë ata ngrenë kokën drejt qiellit dhe thonë do të jenë duke ardhur i ati dhe i biri. अस्सलाम Pas një farë kohe zbriti një mjet fluturues nga qielli. Ai ishte më i stolisur se gjithë të tjerët. और फरमाया Në të ishte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Mirza Ghulam Ahmedi alayhis salam. पहले से आप Ata u ulën mbi dy karrige që gjendeshin në skenë. फिर हजरत मिर्जा Së pari i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe më pas Hazrat Mirza Sahibi, Mesihu premtuar alayhis salam, më përshëndeti me selam. Fjalimin qeles mbajti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tha se unë ngrej djalin tim në fron para ju të gjithëve, rreth të cilit ju jeni njoftuar përpara. Pastaj Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam mbajti fjalim. Atëherë kuptoja realitetin e fjalës Sayyid. Kur pash Mesihun e premtuar alayhis salam, ai ishte po ai Mirza Sahib, të cilin e kisha parë në stacionin e qytetit Ludhiana. वल्द गामे खान साहब बयान करते हैं कि मैंने 1903 या Të nesërmen, kur u zgjova nga gjumi, gjën e parë që bëra ishte që i t'i shkruaja letër Mesihut e premtuar alayhis salam, गर्मियों के duke shprehur deklaratën time se e pranoje. महीनों के मौसम था, उसमें बैठ की Allah i dërgoft mira bekime Mesihut e premtuar alayhis salam. मकर और मदफून है। उन्होंने खास Hazret Muhammad Ali Khan Sahibi, djali i Hazret Game Khan Sahibi Rfen, kam bërë bet në vitin 1903 apo 1904, në kohën kur ishte përhapur epidemia e madhe e murtajës. शिकार ने Kisha bërë bet në stinën e verës. तवीर की Së pari, कि आपके तीनों लड़के babai im, i cili ishte pjesëtar i sistemit të testamentit, u antarësua në xhamat. Ai është varrosur në Beheshti Makbara. शेर अली साहब Ai kishte parë në ëndër që kishte vënë një rrjet në të cilën ishin zënë 3 plumba. में की थी। Molvi Bute Khan Sahibi, ये मौलवी शेर
banor I Shikarit interpretoi këtë ëndër duke thënë se të tre djemtë e tij do të bëhen Ahmedian. Pra kështu ndodhi dhe ne të tre vëllezër u bëm Ahmedian. Hazret Molvi Sherli sahibi radhiyallahu ta'ala anhu nga Zira rafen se kishte bërë bet në vitin 1906. Arsyeja e betit ishte kjo që unë shkoja te Molvi Muhammad Ali sahibi, vllai I Molvi Jalaluddin sahibit, misionar në Uttar Pradesh, pra një provincë në Indin veriore, për të mësuar Kuranin. Ai mësoi për xhamatin përmes Molvi Jalaluddin sahibit. Më vonë bëri bet. Pastaj Molvi Ali Muhammad sahibi na tregoi rreth xhamatit. Unë bëra istihare, pra lutje për të kërkuar orientim nga Zoti, drejtim nga përgjigje nga Zoti. Unë bëra istihare dhe për 40 ditë rresht bëra dhikrin, domethënë o I gjithdijshmi, ma lajmëro. Unë si përgjigje unë njoftova se deklaruesi është I vërtet. Ishin shumë veta që kishin bërë deklarata dhe unë nuk kuptova dot se për kë bëhet fjalë. Pra natën tjetër sërish dëgjova fjalët se ai që ka shpallur deklarata është I vërtet. Natën e tretë Musa, që personi I cili ka bërë deklarata në Kadian është I vërtet. Unë pas kësaj bëra bet. Edhe gjatë zgjedhjes për kalifatin e dytë unë kisha bërë bet, pasi që kisha marrë lajm nga Zoti. Hazret Sheikh Muhammad Hayat sahibi nga Moga rafen që unë kisha bërë bet në vitin 1903 mbi dorën e Mësuetit e Premtuar selam. Për xhamatin më kishte bërë thirrje Molvi Nur Muhammad sahibi I Mangetit. Sheikh sahibi tregon, unë pash në ëndër që jam shtrirë në oborin e shtëpisë sime. Para me kaloi diçka si hana dhe njëkohësisht mua Musa se ky është Ahmedi nga Kadiani. Unë gjatë ëndrës mendoj se kjo nuk është e vërtet dhe në këtë gjendje më del gjumi. Unë I tregova këtë ëndër Molvi Nur Muhammad sahibit. Ai më tha se përveç ëndrës çdo mendim tjetër është nga shejtani. Duke dëgjuar fjalët e tij, unë u bëra musliman Ahmedian. Hazret Abdurrahman sahibi Kaputsar, I biri I Mia Kadir Baksh sahibi rafen se në vitin 1906 më lindi dëshira të shkoja në Kadian. Në familjen time vetëm daja im, zotri Muhammed Ismail sahibi, I biri I Muhammed Abdullah sahibit dhe djali I tij, vlla Muhammed Abdullah sahibi ishin Ahmedian. Por më I përkushtuar ishte nusja e dajes tim. Falsaj, daja im dhe djali I tij, Muhammed Abdullah sahibi shkuan në Kadian. Ata u bën Ahmedian. Unë mësoja Kuranin për dajes tim dhe e dëgjoja. Ai më shpjegonte se unë I isha sikur djali I tij Abdullahu. Prandaj dëgjo më. Njerëzit flasin keq rreth Mirza sahibit, por se xhamati shënon vetëm rritje. Mbaj mend këtë shembull. Sa më shumë plera dhe mbeturina hidhen në ar, aq më e mirë dalin të korrat. Sa më keq shprehen këta njerëz kundër xhamatit, aq më shumë ai rritet. Andaj mira falënderimi I takojnë Allahut subhanahu wa taala, që pasi që ishin rrethuar nga njerëzit aq të ndyrë, kaluan në nënshtrimin ndaj Mësuetit e Premtuar selam. I ndjeja një dashuri të veçantë ndaj dajes dhe nusës së dajes. Ai më thoshte ngaherë se do të marr patjetër në Kadian. Edhe unë kisha dëshirë. Një ditë më tha se unë mbaj përsipër shpenzimet e vajtjes, ndërsa për kthimin do të përgjigjesh ti. Unë si shpenzim çdo javë merrja nga një pese. Unë çdo muaj kurseja një ana. Pra një ana mbante 4 pese atëherë. Se mbaj mend sa ana kisha kursyer deri atëherë, por gjithçka që kisha me vete I dhash dajes tim. Ndërsa pjesën tjetër mbuloi daja. Pra kjo tregon që për t'i ngjallur vetdije atij fëmije,
ai I kishte thënë atij fëmijë që nëse do të shkosh, nëse do të takosh Mesihun premtuar selam, atëherë duhet të bësh edhe pak sakrifica. Gjithsesi, në vitin 1907 më rastis që të shkoja në Kadian për të përcjell motrën e Muhammed Abdullahut. Një razi edhe motrën time nga qumështi. Këtu u bëra muslimani vërtet dhe unë të arsua në xhamat. Falëndrimet I takojnë Allahut të Madhërisëm. Hazret Abdul Sattar sahibi I biri I Abdullah sahibi rëfen se unë e pyeta babain tim se ne nuk dim problematikën e vdekjes së Isait alayhis salam, porse të jetës së tij. Atëherë babai im më tregoi një ëndër që kishte parë mbase 8 muaj pas antarësimit në xhamat. Ai rrefeu se kishte parë që afër bruglumit të Raviz ishin vendosur 2 çadra. Njëra I takonte Mesihut e premtuar selam dhe sa tjetra të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Unë hyra në çadrën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeta se si është puna e atij personi I cili ka shpallur se është Mesihu I premtuar. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam u përgjigj se ky njeri është shumë I denje dhe është shumë I denje. Pra duke bërë shenje me gisht ai më tha këto fjalë 3 herë. Duke parë këtë provë të plot, unë tashmë u binda plotësisht se ai është I vërtet dhe I sinqert në deklaratën e tij, të qenit Mesihut të premtuar. Nuk kemi nevojë për verdikte në çështjen e vdekjes apo jetës së Isait alayhis salam. Hazret Chaudhry Nizamuddin sahibi I biri I Mia Nabi Baksh sahibi rëfen se ngjarja e tretë I përket ardhjes së bashortes së Hoxhës Rullu bashkë me 5-6 gra të tjera nga vendi Shikar Machia në kulmin e dimrit dhe shirave nga Afrika e Murtajes me qëllim që të antarësoheshin në xhamat. Hazret Mesihut e premtuar selam I erdhi shumë keq kur pa gjendjen e tyre të mjerueshme dhe dimrin e ashpër dhe rëkeshiun. Ai bëri porosi të veçanta për mikpritjen dhe kujdesinë e tyre, dhe kështu që u dhan rroba të reja për të ndruar rroba të lagura. U ndes zjarri në oxhak për të ngrohur dhomën. Sa morën veten, ato than: "Huzur, ju lutemi, pranoni betin ton." Huzuri nga dëmshuria dhe bujaria pranoi kërkesën e tyre dhe I udhëhoqi në dhomën e betit. Bashorte e Hoxhas I apërsoli porosinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra I tha selamin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Huzuri u gëzua pa mas dhe tha se askush deri tani nuk kishte përmbushur këtë porosi të profetit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit vinë, bëjnë bet dhe mande largohen. Pastaj ato I kërkuan diçka për të berruk, pra për bekim. Haji Ayaz Khan sahibi I cili ka qenë edhe misionar në Hungari transmeton rrëfimin e babait të tij Hazret Chaudhry Karamdin sahibi. Ai rrëfen kur ishte përhapur si saqë theme për ardhin e Mesihut të premtuar selam në Xhelem, atëherë nëna jote Hussein Bibi mësoi në ëndër nga Zoti I lartësuar që personi I cili vjen në Xhelem dhe njerëzit e kundërshtojnë në fakt është në të vërtetë. Prandaj të nesërmen nëna jote më tha që do të jetë me fat nëse ju takoni këtë person fisnik dhe bëni bet në dorën e tij. Kështu që ditën kur mbriti Mesihu premtuar selam në Xhelem, ishin mbledhur aq shumë njerëz në Kharia dhe në stacione të tjera që një ditë përpara, sa që nuk më duke mundshme që të shikoja huzurin pra Mesihun e premtuar selam. Ditën e gjyqit, nëna jote më shtroi bukë të freskët, unë e hangra, dhe pastaj u nisa me këmbë drejt Xhelemit dhe mezi hyra në oborin e gjykatës. Njerëzit po bënin lolo e hilesh vetëm për të parë fytyrën e Mesihut e premtuar selam. Ngjitur me vilën e komisarit, qëndronin disa hoxhallar me mjekra të pashme dhe mbanin fjalime duke thënë në gjuhën Punjabe:
domethënë o krijesa पैदल जेहलम चला गया। e Zotit, ai është Mesihu i vërtet dhe Mehdi i vërtet, ai që ka ardhur pas pritjeve të gjata. Pranojeni atë, se tani është koha. Ahmedianët e qytetit Karia ishin nisur për në Xhehelem që para disa ditësh, me qëllim që të funksionojë kuzhina bashkë me sistemi që ai doli. U përhap shumë shpejt se Mesihu premtuar selam është shpallur i pafajshëm në të gjitha paditë. Pra në të gjitha akuzat ai është shpallur i pafajshëm. Ai u vendos në një karrocë skuajsh dhe u nis drejt stacionit. Isha shumë i hutuar se si t'i afrohesha huzurit dhe të bëja betin. Unë nuk di se nëse huzuri shkoi në stacion përmes pazarit apo rrugës tjetër, por unë me vrapi u drejtova stacionit. Huzuri hipi në tren ndërsa policia përzuri të gjithë kurioztarët nga stacionit. Për ter jetës, deri ku të çonte syri, vetëm njerëzit dukeshin. Kur policia tentoi të na largonte nga stacioni, mu duk një punonjës i hekurudhës, që quhej Abdullahu dhe banonte në fshatin Bure Xhengel. Ai ishte i njohuri im. Unë i thash, të lutem, më gjeni një mënyrë që policia të mos më largoja nga stacioni. Unë dua të shoh Mirza Sahibin nga afër. Atëherë Abdullahu më dha një flamur që përdore si sinjal për trenat. Një flamur kishte ai në dorë, kurse flamurin tjetër e kisha në dorën time. Ne të dy sileshim atje sikurse edhe unë isha punonjës. Tani mbetën vetëm pak njerëz, ndërsa të gjithë të tjerët ishin jashtë gardit. Unë hodha flamurin dhe ju afrova vagonit ku ndodhe edhe Mirza Sahibi. Huzuri nxori orën nga xhepi dhe pastaj tha, ka akoma 10 minuta. Lajmëroni se nëse dëshiron të bëj bet, lajmëroni se nëse dikush dëshiron të bëj bet, të le të afrohet këtu. Sa po doli fjala bet nga goja e huzurit, unë i afrova sa kaq dritares. Një hoxh doli nga vagoni dhe bëri një oftim për betin. Ai, por sa kishte dalë nga vagoni, unë futa kokën brenda. Ndërsa huzuri u përqendrua tek unë dhe pyeti, a dëshironi të bëni bet? Unë i thash po, sigurisht. Huzuri kapi dorën time dhe më diktoi shahadetin dhe shumë gjëra të tjera. Për shembull, nuk do të bëj shirk dhe gjithmonë do të tregoj vetëm të vërtetën e të tjerë, që nuk mbaj mend tani. Sa po huzuri më shtrëngoi dorën dhe hoxha i nderuar bëri një oftim për betin, të gjithë njerëzit, qofshin ata në oborin e stacionit apo jashtë gardit, të gjithë u afruan me vrull. Vetëm brenda disa qasteve, ata ka përsyen gardhin dhe stacioni u mbush plot e për plot. Huzuri porositi, vini duart tuaj mbi krahun e tij. Vetëm 5 apo 6 veta të para kishin vënë duart e tyre mbi krahun tim. Por ishte një mori njerëzish. Huzuri tha, vini duart tuaj mbi supet e tij. Dhe ata janë pas jush, dhe ata që janë pas jush të vënë duart mbi supet e njëri tjetrit. Pra dora ime ishte në dorën e Mesihut të premtuar selam, kurse nuk di se deri ku vazhdonte zinxhiri i duarve mbi supet e njëri tjetrit. Huzuri kishte shtrënguar fort dorën time dhe syt i ishin pothuajse të mbyllur. Qalma e huzurit ishte e bardhë si akull. Poshtë qalmës nuk ishte feste, por vetëm si një qeleshe turke, ndërsa rripi i zi varja nga qalma dhe duke shumë e bukur. Kur mbaroi betin, atëherë huzuri duke parë orën tha, ka mbetur vetëm 1 minutë. Prandaj duhet që njerëzit të zbresin nga vagoni tani, që të mos ndodhë një aksident. Atëherë njerëzit paksa u larguan nga treni, kurse unë akoma kisha kapur shkopin e derës. Treni dalë nga dalë filloi të lëvizte. Unë me shumë dëshirë shikova Mesihun e premtuar selam. Huzuri u përkul pak përpara dhe trokiti lehtë mbi shpinën e time dhe tha,
Atëherë Allah ju ruajt. Me të dëgjuar këtë fjalë unë zbrita nga treni. Tani çfarë të them? Ishte një kohë e çuditshme dhe një ndjesi e habitshme. Aq shumë njerëz saqë mbase mund të duken vetëm në ditën e Kiametit. Përndryshe bimët, pemët apo njerëzit gjithë ishin në bollëk. Në kohën kur bëri bet, baba im ishte 52 vjeç. Hazret Moladat Sahibi rëfen se bëhe fjalë për para vitit 1880 kur isha vetëm 10 apo 11 vjeç. Pash në ëndër që një grup i madh njerëzish është me lugë në brez, ndërsa u prin një person gjithashtu në gjendje gatishmërie. Të gjithë duken të pambulluar nga koka dhe qafa. Kanë gjeshur brezin në mes. Ai që i paraprin duket prijesi i tyre. Ai thot në gjuhën perse: Haft zëmi, haft asma, as khëvesh pedami kënëm. Të gjithë ata që ndjekin me një zë përgjigjen: as khëvesh pedami kënëm, as khëvesh pedami kënëm. Ata vazhdojnë të këndojnë me pasion dhe u valvitur sipas ritmit. Pastaj hynë në një rrethim të fortë. Pastaj e rëfen se në vitin 1906 vllai im Abdul Hakim u sëmura nga tuberkulozi. Mjeku popullor që mjekonte ishte edhe hoxh dhe që një ndër kundërshtarët më të ashpër të xhamatit, ndërsa vllai i tij i madh ishte Ahmedian. Ai katund ndodhet në vendin e quajtur Seker Sheker. Ky mjek përdori disa fjalë të pahishme për mesuin e premtuar selam. Unë nuk qesh i pranishëm, por vllai im e ndaloi. Kur u ktheva unë, mjeku ishte larguar. Vllai im më tha me seriozitet që unë dua të vazhdoj, që unë nuk dua të vazhdoj mjekim nga ky mjek. Sepse ka cenuar nderin e Hazret Sahibit. Megjithatë, rrugës kur kthehe, hoxhën e zuri Murtaja. Unë mora vllain tim në Bahawalnagar. Aty ishin dy ndihmës kirurg që ndërmorën mjekimin e tij, pra të vllait tim, por përfundimisht edhe ata më dhanë një përgjigje negative duke thënë se ai nuk mund të jetojë. Andaj ndërpritni ilaçet dhe mos harxhoni parat. Murtaj ishte përhapur gjithkund. Pas një viti unë i shkrova një letër mësuet e premtuar selam. Ai më përgjigj: mos u shqetëso. Allahu mund të ringjallë edhe të vdekurit. Unë do të lutem edhe ju duhet të bëni lutje. Inshallah ai do të përmirësohet. Unë sa mora përgjigjen të nesërmen vllait i ikën ethet. Unë i thash: nuk keni më ethet. Unë e ndihmova të ule. Ai u ul vet me mbështetje. Vllai më tha se kisha një zjarmi në gjoks, kurse tashti ai është i freskët. Unë i thash se kisha shkruar letër mësuet e premtuar selam dhe ai është përgjigjur që do të lutej dhe Allahu i lartësuar do të jap shërim. Atëherë ai më tha: aha, atëherë nuk do të vdesun. Mesihu ka ringjallur të vdekurit. Pastaj ai u bë Ahmedian dhe u ktheu shëndeti i plot. Pra, nuk ishte Ahmedian deri atëherë, por nuk pëlqente të dëgjonte diçka kundër mësuet e premtuar selam. Pra nuk duronte dot. Por pas kësaj ngjarjeje ai u bë Ahmedian. Hazret Sufi Nabi Bakhsh Sahibi rëfen se kur huzuri i hyri në xhami dhe vështrimi i mundal të fytyra e tij, atëherë e dallova më njëherë se ishte Mesihu i premtuar alayhis salam. Sivet e tim më shkrepin në mendje që ai ishte po ai personalitet fisnik të cilin kisha parë në ëndër gjatë periudhës studentore, saktësisht në shtator të vitit 1882. Hazret Sahibi ishte veshur me të njëjtët rroba siç ai kishte veshur në ëndër. Hazret Maulvi Imamuddin Sahib Fez i biri i Maulana Bedruddin Sahibit rëfen se i ka mësuar të gjitha kushtet për të antarësuar në xhamat
përmes ëndrës, पूरी हदायत pasi që kisha bërë bet, जो इस्तिखारा है pasi që kisha bërë करने के बाद मुझे आई për të disëtën herë istihara, si pas rregullave të përcaktuara. Kur mora leje nga hoxha i qytetit Batala dhe erdha në Kadian vetëm për të parë, i pyeta me suhen e premtuar selam gjatë takimit se shpallje hyjnore janë specifike dhe të kufizuara vetëm për të dërguarit e Zotit. सैयद अब्दुल कादर Pra, e pyeta se shpallje hyjnore janë specifike dhe të kufizuara vetëm për të dërguarit e Zotit. Pra, ju si arrini të pohoni këtë? या औलियाउल्लाह को भी होता है Domethënë, të pohoni se merrni shpallje hyjnore. सूफियाए कराम Ai më përgjigj që edhe bleta merr shpallje. Madje Sejed Abdul Kadiri, Hazret Mujaddid Al-Fsani dhe Hazret Ahmed Serhindi gjithashtu kanë shkruar që edhe evliat e Allahut marrin shpallje nga Zoti i Lartësuar. Si dhe u tregohen ëndra dhe vizionet e vërteta. Unë thash, unë nuk kam ardhur këtu për të bërë debat. Unë do të bindem për vërtetësinë tuaj përmes shpalljes së Zotit, ëndrave apo të parit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç bëjnë sufit. जैसे हजरत Prandaj kam ardhur këtu. ने फरमाया है Huzuri më tha, duhet të bëni istihara. Unë pyeta cilën istihara? Ai tha, pra ashtu siç ka urdhëruar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duhet të kërkoni Allahut vërtetësinë time. से मुझे यकीन हो गया Unë pyeta si? Huzuri sërish më përgjigj përmes istihares. का ही जिक्र चल रहा है आपने फरमाया Këto ishin dy gjëra që më bindën ये दो बातें थी se ky njeri nuk është mashtrues. कार नहीं Unë 4 muaj rresht bëra istihare. 4 माह Dhe pastaj pash këtë ëndër që kam hyrë në një xhami, e cila i ngjan xhamis Mubarak në Kadian. Hazrat sahibi pas kryerjes së faljes është ulur në obor me pamjen e tij të jetënueshme dhe të pashme. Unë i thash, unë jam kërkimtar i vërtetësisë së deklaratës suaj. Dua të pyes se si që nga deklarata juaj e vërtet. Ai u përgjigj me zë të lartë. Ai që kishte për të ardhur ka ardhur. Ky zë sikur tepërtoi në zemrën time dhe u binda që ai që duhet të vinte është pikërisht ky Mirza sahibi. Gjatë istihares kisha bërë shumë lutje me përmallim dhe ngashërim dhe u përgjërova Allahu të lartësuar se o Allah, nëse arrita, कहते हैं कि आपकी तरफ से ये बड़ी ऊंची आवाज आई nëse nuk arrita të gjeja përgjigjen, atëherë nëse do të më kërkohet llogari në ditën e gjykimit, atëherë do të them që unë kisha bërë lutje me shumë mallëngjim në dynja, që nëse ky që nga Isa alayhis salam atëherë më trego, për ti nuk më tregove gjë. Pastaj fillova letërkëmbim me Mirza sahibin. Ai më së shumti më këshillonte që të falja namazin me zemër të qiltër dhe nga shërim. Nëse do të më kishte ndonjë pyetje nga hoxhallarët kundërshtar, atëherë merrja përgjigjen e saj nga penda nga shkrimi i Molvi Abdul Karim sahibit radhiyallahu ta'ala anhu. Një herë i shkrova se kam bërë betin e të ndjerit Khwaja Shamsuddin i Siraj Sharifit sipas tarikes Qishti. Dhe tash mësuesi im është ndjekësi i tij, i ndjeri Hazrat Khalifa Haidar Ali Shah sahib. Dhe sipas tarikes Kadrije, mësuesi im është i ndjeri Pir Zuhur Hussein sahib nga Batala. A ka nevojë për betin tjetër? Ai më përgjigj se ai është diçka tjetër, ndërsa më i rëndësishmi është ky bet që do të bëni tani. Atëherë unë bëra bet me dorën në dorën e mësuesit të premtuar selam. Pra këto ishin disa nga rrëfimet që ju kam lexuar. Tani dua ta përmend edhe për disa persona që kanë ndruar jetë. Njëri prej të cilëve është zotri i nderuar Fazlur Rahman Khan sahibi, i cili ishte amiri i krahinës Rawalpindi. Ai ka ndruar jetë më 29 tetor 2012 pas një sëmundje të lehtë në moshën 83 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domethënë, ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Ai ishte këtu në Angli, kishte ardhur për të marrë pjesë në gjelsen e Anglisë dhe pastaj e kisha thënë që të qëndronte pak këtu. Për sa i përket sëmundjes, kishte një periudhë të gjatë, megjithatë
për sa i përket mendjes, ishte shumë i mpret dhe vigjilent dhe ka përmbushur të gjitha përgjegjësitë e emirit me shumë përkushtim. Ai ishte i biri i Moli Abdul Ghafur sahibit, i cili kishte pranuar xhamatin gjatë kohës së kalifit të dytë, radhiyallahu anhu, ndërsa Fazlur Rahman sahibi ishte ahmedian për lindjes. Arsimin fillestar e mori në Barachinar. Provimet e 8 vjeçares dhe maturantes i bëri shkëlqyeshëm. Në vitin 1948 u regjistrua në Kolegj Islamia në Peshawar. Në vitin 1950 dhe 51 mori diplomë, pastaj u regjistrua në Fakultetin e Inxhinierisë dhe Teknologjisë të Punjabit dhe në vitin 1952 dhe 53 mori diplomën e inxhinierisë mekanike dhe civile. Ka punuar pranë institucioneve shtetërore apo private me titull të lartë. Gjatë studimit në Fakultetin e Inxhinierisë, Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu kishte përcaktuar atë kryetarin e Unionit të Studentëve Universitar Ahmedian. Ai kishte rrëfyer se një herë ai organizoi takimin e studentëve jo ahmedian me Kalifin e II radhiyallahu anhu. Por më vonë Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu njoftoi se ai ishte shumë i ngarkuar edhe për këtë arsye nuk mund të merrte pjesë në këtë takim. Por Fazlur Rahman sahibi tregoi se për këtë takim janë njoftuar të gjithë. Atëherë huzuri ra dakord dhe i tha se do të vinte në Lahore dhe ai duhet të organizonte gjithë programin. Pra Fazlur Rahman sahibi organizoi gjithë eveniment, ndërsa amiri i xhamatit të Lahorit mësoi më vonë se Kalifi II radhiyallahu anhu vinte në Lahore. Pra, që prej asaj kohe ai ishte angazhuar në aktivitetet e xhamatit. Gjatë formimit të Hyderabadit, ai qëndroi atje për arsye pune. Gjatë periudhës së Kalifit të tretë rahimahullahu taala, ai shërbeu në cilësinë e kryetarit rajonal të organizatës së të rinjve. Shërbeu edhe si kadiu i rrethit për sipas jurisprudencës islame. Vetë kësaj ai shërbeu si presidenti i Mahallas, pra presidenti i Lagjes, sekretari i reformimit dhe zëvendës amir i rrethit të Rawalpindi. Në vitin 1998 Hazrat Kalifi IV rahimahullahu taala emëroi atë amirin e qytetit të rrethit Rawalpindi. Ushqehe me besnikëri dhe dashuri ndaj sistemit të xhamatit dhe kalifatit. Në çdo kuvend, pika qendrore e bisedës së tij do të ishte ngjarjet e xhamatit, jeta e sahabëve të mësuesve të premtuar selam dhe të kalifëve të xhamatit. Fëmijët e tij gjithmonë u bënte porosi për të nënshtruar kalifatin dhe për të pasur një lidhje të fortë me kalifin. Ishte njëri që gjithmonë bënte lutje, çdo ditë para se të dilte nga shtëpia mblidhte gjithë familjarët e tij dhe i udhëhiqte në lutje. Edhe këtu sa herë që merrte pak veten nga gjendja e rëndë, u thoshte fëmijëve që t'i bashkoheshin në lutje. Përveç bashortes, ai ka lënë 2 vajza dhe 4 djem. Të gjithë djem dhe vajzat jetojnë jashtë Pakistanit. Motra e tij e madhe kishte ndruar jetë, kur fëmijët e saj ishin të vegjël. I ndjeri mori për kujdesin e tyre. Madje mbesa e tij u desh të përballonte 2 tragjedi shumë të rënda. Pra ai ngushëlloi edhe i dha zemër edhe mbesës së tij. Ajo pra mbesa e tij ishte martuar në Sangër, kur bashorti i saj u martirizua. Pastaj ajo u martua sërish dhe prap u martirizua bashorti i saj. Pra në këtë mënyrë i duhet të përballonte 2 ngjarje shumë të rënda dhe në të 2 raste ajo mbeti vejusha e martirëve. Mubarak Ahmad sahib, zëvendës amiri i qytetit Rawalpindi, ka shkruar rreth tij që çdo antar i xhamatit, qoftë i rritur apo i mitur, mashkull apo femër, ka fituar personalisht nga dëmshuria dhe bujaria e tij. Allah lartësuar e kishte pajisur me aftësi të jashtëzakonshme udhëheqëse. Ishte rezultati i këtyre vlerave që xhamati i Rawalpindit gjatë periudhës së tij si amir, duke filluar nga nëntori i vitit 1998, shënoi arritje të mëdha në çdo aspekt, qoftë në numër apo në pasuri.
Rawalpindi filloi të rendite një ndër xhamate më të mira të Pakistanit. Angazhimet e tij në shërbimin e xhamatit shtrihen në një periudhë kohore prej gjysmë shekulli, që fillon nga koha e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Ai ishte antar i shumë komisionerëve, komisioneve qendrore. Gjatë kohës së tij u përpilua dhe u botua historia e xhamatit Rawalpindit. Për këtë ishte dashur që pavarësisht nga mosha e thyer dhe sëmundjet e ndryshme që qëndron të resht për orë të tëra në zyrë, dhe të lexonte këtë dokument historik fjalë për fjalë dhe fije për fije. Po kështu, gjatë 100 vjetorit të kalifatit, Xhamati Musliman Ahmedia i Rawalpindit pati mundësi të botonte një suvenier të posaçëm për të kremtuar këtë eveniment. E gjithë nderimi për këtë i takon vetëm atij. Pra e gjithë mirënjohja i takon vetëm atij. Ai u angazhua tërësisht për këtë punë. Inkurajoi antarët dhe antaret të cilët mund të shkruanin për këtë dhe i telefonoi personalisht. Hazret Khalifatul Masih IV rahimullah aleh, Allah më shëroft, e kishte përcaktuar amirin e Rawalpindit në vitin 1998. Ndërsa para kësaj ai kishte shërbyer për 4 vjet e gjysmë në cilësinë e zëvendës amirit. Në momentin që është ndryshuar amiri i Rawalpindit, unë isha Nazir Ala në Pakistan. Unë kisha dijeni që i ndjeri kishte shërbyer në cilësinë e zëvendës kryetarit të Khudamul Ahmedia të Pakistanit bashkë me Hazret Kalifin e 4 rahimullah aleh. Kur ai ishte kryetari i Khudamul Ahmedia, unë nuk kisha shumë emra, ndërsa Hazret Kalifi 4 rahimullah aleh më urdhëroi që të sugjeroja emrat për amirin e qytetit Rawalpindi, si dhe amirin e rrethit. Unë kisha dërguar vetëm një emër, pra emrin e tij, të cilin huzuri ia aprovoi menjëherë. A gjithashtu shkroi që unë e njoh personalisht se është shumë punëtor dhe i përkushtuar, qoftë nga organizimi si dhe në sinqeritet dhe besnikëri. Në dashur Allahu do të udhëheq denjësisht detyrat e tij. Me bekimin e Allahut në të vërtetë ai përmbushi mjaft mirë detyrat e tij. Ai realizoi përgjegjësitë e tij në mënyrë më të shkëlqyer deri në ditën e fundit të jetës së tij. Ishte plotësisht i përkushtuar dhe njëri vetmohues për kalifatin dhe dinte shumë mirë të vepronte duke kuptuar shenjat, madje e pandehte si privilegj. Madje këtë e kam provuar edhe vetë në çështjet personale. Kur erdhi këtu, unë i thash që të qëndronte këtu për pak kohë, por nga gjestet e bashortes së tij mu duk sikur se ajo nuk donte të rrinte këtu. Ndërsa ai me gëzim dhe kënaqësi mu përgjigj se inshallah ne do të rrim këtu. Por për aq kohë sa dëshironi ju. Ndoshta Zoti kishte përcaktuar diçka tjetër, që ai të ndronte jetë këtu dhe këtu të udhëhiq xhenazja e tij. Inshallah unë do të udhëheq xhenazën e tij dhe andaj Allahu bëri këtë përgatitje. Kishte një lidhje të ngushtë me doktor Nuri Sahibin. Ai shkruan se unë kisha lidhje me të në disa nivele. Ai ishte një shok i ngushtë. Kam punuar si zëvendës amir bashkë me të dhe po ashtu edhe si doktori i tij. Unë kam vazhguar atë në çdo këndvështrim, posedonte cilësi të rralla, i druhe shumë Zotit, përballë çdo situate dhe rrethane e mbështete vetëm tek Zoti. Kishte një lidhje të sinqertë të përkryer besnikërie, bindjeje dhe nënshtrimin ndaj kalifatit. Sa herë që përmende për kalifin, nga emocionet i trashe zëri, ndërsa syt derdhin lot. E gjithë jeta e tij ishte vetëm të shërbente xhamatit, vuante nga shumë probleme shëndetësore dhe përdorte karrige me rrota, por pavarësisht gjithë kësaj punonte jashtë mase për shërbimet e fesë. 2 apo 3 vite të fundit ishte mbetur vetëm në karrige me rrota. Asnjëherë nuk ankohej e as nuk shfaqte rrudhat në ball. Kujdese shumë për të varfrit, nevojtarët, jetimet, vejushat dhe studentët në nevojë. Ndihmonte edhe këshillonte të afërmit, familjet me vështirësi apo me probleme të rënda financiare.
Kryetari i Khudamul Ahmadiyya nga rrethi Rawalpindi shkruan: I nderuar Amir sahibi kishte një personalitet të rrallë. Ishte njëri shumë i shoqërueshëm, i dhemshur, i kënaqur nga Zoti në të gjitha çështjet, i përkushtuar ndaj kalifatit, i durueshëm dhe mirënjohës. Ishte pasqyrim praktik e dhënies së epërsisë besimit karshi dunjas. Unë kam pasur mundësi që të ndiqja Amir sahibin nga afër. Dhemshuria dhe dashuria e tij eklipsonte edhe sjelljen e babait. Kjo është ajo sjellje që duhet të përvetësojë çdo amir dhe çdo president, po kështu edhe kryetari i Khudamve ndaj anëtarëve të rinj. Ai shkruan: Unë sipas mundësisë sime, aq sa i kam shërbyer xhamatit, i kam realizuar thjesht duke qenë si djali i tij. Të gjitha këto nderime dhe homazhe që po i bëhen atij, kam analizuar vetë se nuk kanë asgjë të tepruar apo të egzageruar. Ai më tej shkruan: Allah lartësuar i kishte dhënë me bollëk aftësitë e udhëheqjes. Ai dinte shumë mirë se si t'i jepte çdo personi detyra sipas aftësisë dhe fuqisë së tij. Jo vetëm ata që janë me detyrë në xhamat, por edhe secili prej anëtarëve të thjesht ndjente kënaqësi duke përmbushur porosinë e tij. Dhemshuria dhe dashuria e tij ndaj Khudamul Ahmadiyyas ishte më shumë se një baba. Nuk kam asnjë dyshim për të shprehur se sado pak forci dhe arritje që ka shënuar Khudamul Ahmadiyya i Rawalpindit në 10 vitet të fundit, rolin kryesor për këtë ka luajtur Amir sahibi. Pastaj shkruan që i donte shumë dhe përkujdese për anëtarët e xhamatit. Ai i kishte dhënë detyra të shumta Khudamul Ahmadiyyas, përfshir këtu edhe ndërtimin dhe çështjen e sigurisë. Disa prej tyre solën shpenzime të mëdha, por Amir sahibi kur nuk u shqetësua për këtë. Njëherë njëri prej anëtarëve të bordit të xhamatit duke shprehur frikën e tij tha se Amir sahib po bëhen shumë shpenzime. Amir sahibi u përgjigj: Karshi jetës së një Ahmediani, as qindra mirë rupi nuk kombajnë asnjë vlerë. Si do t'i përgjigjemi kalifit nëse një Ahmedian humb jetë? Se aval nuk morëm këto masa vetëm për të kursuar disa qindra mirë rupi? Pas shfaqjes së problemeve në qytetin Rawalpindi, filluam të faleshim në për xhamit e lagjeve, pra nuk lejohet që ata të falen në xhamin qendrore. Amir sahibi ishte shumë i brengosur për këtë situatë, sepse nuk arrinte dot të komunikonte me xhamatin. Nëse ata mblidheshin, atëherë kishin mundësi për të dëgjuar njëri tjetrin. Amir sahibi mund të këshillonte dhe porosiste se si t'i bënin ballë situatës. Pra atje çdo gjë ishte bllokuar dhe nuk lejohej as që të hapeshin zyrat. Mua më kishte porositur Amir sahibi që namazin e xumas të organizonim në ndonjë lagje. Pra nga që nuk mund të mblidheshim në një vend, prandaj Fazlur Rahman sahibi kishte porositur që xhamati të mblidhe në lagje të ndryshme. Dhe kështu ai të komunikonte me xhamatin. Kryetari Khudamul Ahmadiyyas shkruan që unë mundohesha që të mos çoja në ndonjë vend ku i duhet të ngjite shkallëve, sepse Amir sahibi vuante nga dhimbja e gjunjve. Një ditë më tha të hartoja program për të shkuar Betul Hamd në rrugën Mari. Atëherë unë thash Amir sahib, aty janë mjaft shkalla dhe do të keni shumë vështirë për të ngjitur. Por ai u këmbën gul. Se kjo nuk bënte ndonjë problem dhe kishte kohë pa u takuar me anëtarët e xhamatit atje. Për të kësaj kishte në respekt të veçantë për përgjegjësitë dhe zyrtarët e xhamatit që vinë në atje nga qendra. Mbani mend edhe ju, kushtojuni respektin dhe nderimin e duhur zyrtarëve dhe përfaqësuesve të xhamatit nga qendra. Edhe pse ata kur nuk bëjnë kërkesa, as tu shkoj mendja atyre që të nderohen dhe respektohen, por është përgjegjësia dhe detyra e zyrtarëve të xhamatit që të kujdesen për këtë. Pra, ai tregon se një herë kryetari i Khudamul Ahmadiyya të Pakistanit kishte ardhur në Rawalpindi. Ai ja shprehu dëshirën për të takuar. Kryetari i Khudamul Ahmadiyya i tha që të jepte një orar dhe ai do të vinte vetë tek ai. Por Amir sahibi tha, jo, unë do të vi vetë për të takuar.
Pra tani kur ishte këtu në Angli, ai kishte shumë merak për xhamatin e Rawalpindit. Ishte në kontakte të vazhdueshme me kryetarin e Khuddam al-Ahmadiyyas të Rawalpindit dhe këshillonte për çdo gjë. Ai e pyeti për Tariq Jadidin se si ishte gjendja me qenë se po mbaron viti, edhe pse Mir Sahibi ka ndëruar jetë, por pozicioni i xhamatit Rawalpindit është shumë i mirë. Inshallah do ta shpall qelin e vitit të ri të Tariq Jadidit në xhaman tjetër. Xhamati Rawalpindit ka shënuar ardhje të mëdha në këtë ark. Gjenazja e dyuti përket të ndëruar Mohsin Mahmud Sahibit. Ai ishte ahmedian me origjinë afro-amerikane dhe ka ndëruar jetë më 19 tetor në moshën 83 vjeç. Kishte pranuar xhamatin në vitin 1958. Pas pranimit të xhamatit, i është dashur të përballojë vështirësi të mëdha. Ai ka përseu të gjitha provat me durim dhe qëndrueshmëri. Shërbente në cilësinë e sekretarit të thirrjes. Shërbeu edhe si presidenti i New Yorkut për më shumë se 15 vjet. Dëshira për të thirrur të tjerët ndaj Islam Ahmediatit kalonte çdo kufi. Sa herë që organizonin ndonjë stend për të bërë thirrje apo të kishin ndonjë program për të shpërndarë literaturën e xhamatit, ai merrte pjesë në atë aktivitet me shumë entuziazëm. Madje qëndronte gjithë ditën atje. Ishte përpik për faljet e tij dhe agjërimin. Falte të tahajjudin. Ishte njëri shumë modest nga natyra, i përullur, shumë i dashur, i dhemshur, i qetë, gazmor, me virtute shumë të larta, i butë, dashamirës ndaj të varfërve, fisnik, i devotshëm dhe i sinqert. Ishte i përkushtuar ndaj kalifatit, i gatshëm për të përgjigjur çdo urdhëri të kalifit dhe i nënshtruar ndaj sistemit të xhamatit. Sille me një dashuri dhe respekt të veçantë me misionarët e xhamatit. Nuk mungonte në asnjë takim apo mbledhje të xhamatit dhe dëgjonte gjithë programin me qetësi. Kur do herë që i kërkohej mendimi për ndonjë çështje, i jepte këshill të vlefshme dhe të urtë. Çdo vit mbilte lule dhe pemë të tjera në xhamin Betul Zafar në New York. E pastaj gjatë gjithë vitit kujdese për to. Pastërtinë dhe zbukurimin e xhamisë i bënte me ëndje, me kënaqësi, duke konsideruar privilegj. Ishte ndër të paret për sa i përket sakrificës financiare. Shpenzonte në rrugë të Zotit më shumë se sa kishte mundësi. Në vitin 2005, kur u bëra thirrja antarëve të xhamatit për të bashkuar në sistemin e testamentit, edhe ti i u tha për këtë. Ai pyeti se cilat ishin kushtet. I u tha se duhen kontribuar të 10% të ardhurave. Atëherë ai u përgjigj: unë gjithmonë kam paguar 20 deri në 25% të ardhurave të mia për xhamatin. Megjithatë nuk u kënaq me sakrificat e tij, por vetëm për të përgjigjur thirrjes së imamit. Ai më njëherë u ntarsua në sistemin e testamentit. Xhamati i New Yorkut kanë shkruar se edhe pse ai mbështete vetëm në pensionin e tij, por kontributet e tij në xhamat ishin më shumë se çdo kusht tjetër, madje më shumë se ata që janë me punë. Allah i fal të dy të ndjerët, u dhënë të vend në kopshtet e pëlqimit të tij, u dhënë shkalla të larta shpirtërore. Mohsin Mahmud Sahibi ka lënë bashortën e tij dhe 4 fëmijë të birësuar, sepse vetë nuk kishte asnjë fëmijë. Allah e forcoft lidhjen e tyre me xhamat dhe u mundsoft të vijojnë në virtytet e të ndjerit. Po kështu, lutuni edhe për fëmijët e të ndjerit Fazlur Rahman Sahibit. Allah u mundsoft edhe atyre që të përjetësojnë mirësitë dhe virtytet e babait të tyre, paqin lidhjen e sinqertë dhe besnike ndaj xhamat. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر